24 ka zbardhur dëshmin e ndërja makut, I cili është njeriu që shpërtheu me porosi të cukalit minën me celular në automjetin e John Menës. Lidhemi me Klodiana Lalën. Klodi, përshëndetje, çfarë thot në dëshmin e ti I pandehurit? Përshëndetje Nisida, si kur se ju e shikoni, News 24 ka arritur të siguroj të plot dëshmin e Enver Jamakut, I cili është personi që ka pranuar të bashkëpunoj me drejtsin dhe të hedh dritë mbi atentatin me eksploziv ndaj John Menës, I cili për fatë mirë mundi të mbjetonte, ndërkohë që për momentin Enver Jamaku bashkë me kushëririn Ermondin, por edhe Gjergj Cukalin, një emër I shumë përfolur I botës së krimit, ndodhen prapa hekurave. Enver Jamaku ju thot të hetuesve të policisë së shtetit se me Gjergj Cukalin është njohur 5 vite më parë, përderisa I bleu një automjet. Në momentin që e telefonova dhe bleva mjetin e tij 2800 euro, ai më tha se ishte Gjergj Cukali dhe unë e njihja përmes mediave, sepse kishte probleme me drejtësinë. Më pas në vijim I jemi takuar her pas here përfshir edhe në varrimin e një personazhi shumë të njohur të botës së krimit, thot Enver Jamaku. Ndërkohë që sa I përket ngjarjes së fundit, ato të atentatit me eksploziv ndaj John Menës I cili mbeti I plagosur, Enver Jamaku shpjegon se një ditë Gjergj Cukal dikush I thiri velo, ai ktheu kokën dhe nuk po e kuptonte sepse nuk kishte asnjë lidhje me këtë emër. Nuk e kuptova pse më thiri kështu, thot ai. Megjithatë, kur pash mbrapa kuptova se po më thriste Gjergj Cukali. Ai më tha se kishte një punë për mua, por unë fillimisht nuk doja të përfshihesha në aktivitetin e tij kriminal. Më tha se do të më paguante 30.000 euro nëse unë do të vija minën me celular në automjetin e një personi. Më shpjegoj arsye dhe vendin ku unë duhet ta vendosja minën. Fillimisht nuk pranova, por më pas, duke qënë se unë jam pa punë dhe pa banesë, vendosa që të ta vendos këtë minë me qëllim që të blej një banesë për veten dhe për familjen. Bëhet fjalë për dhjetorin e 2020-s, thot Enver Jamaku, I cili më pas shpjegon se disa herë radhas I ka patur kontakte me Gjergj Cukalin. Ai shpjegon se Gjergj Cukali shkoi e mori në automjetin e tij dhe shkuan pranë banesës së shënjestrës së atentatit. Pashë ishte një djalë rreth 35-40 vjeç, ai ishte rreth 85 metra I gjatë me flokë të rëna dhe kishte karakteristike mjekrën e dalë. Për këtë arsye, thot Jamaku, unë vendosa që të kërkoja ndihmën e kushëririt tim Ermondit, I cili gjithashtu është I arrestuar sepse do të duhej ta finalizoja me sukses punën. Ai thotë se Cukali erdhi më pas ta takonte bashkë me disa persona të tjerë të cilët nuk identifikon dot se cilët janë, i dha minën me celular, I dha disa para rreth 500 euro, si dhe telefona celular të cilët ti përdorte për të bërë edhe shpërtimin e minës së telekomanduar. Më pas ai tregon edhe të gjithë dhe mënyrën se si ka vepruar për të vendosur minën Klodi, me celular në automjetin. I gjithë plani për ekzekutimin e menës ka ndodhur në dhjetor të 2020-s dhe pikërisht ai I ka dorëzuar minën. Si është e gjitha që nga dorëzimi I minës dhe çfarë ndodhi deri tek shpërthimi sipas dëshmisë? Sikur se thash, Enver Jamaku pretendon se në dhjetor të 2020-s Gjergj Cukali I ka kërkuar dhe I ka porositur atë që nëpërmjet një shume prej 30.000 eurosh ai do duhet të vinte në automjetin e John Menës minën me celular. Ai ka pranuar dhe më pas ka kërkuar ndihmën e kushërit të tij Ermondit. Me qëllim që të realizonte këtë plan, Enver Jamaku thotë se nëpërmjet rrjeteve sociale arriti të binte në kontakt me një person dhe të blinte prej tij një automjet në shumën e 800.000 lekëve të vjetra. Këtë automjet, thot ai, e bleva në zonën e Kasharit dhe më pas kam lidhur një kontratë tek noteri në zonën e Astirit. Këtë automjet, thot Jamaku, do ta përdorja për të vëzhguar të gjitha lëvizjet e shënjestrës së atentatit dhe më pas do ta shisja. Kontratën e lidha tek noteria dhe kisha ndërmend me një herë ta shisja këta automjet, pasi të kryeja punën dhe më pas do ta dërgoja në zonën e Brarit, ku do ta mbante një mik I imi derisa të gjente I shitja. Pasi ka finalizuar këtë pjesë me këta automjet, ai ka lëvizur në fakt në të gjithë Tiranën që nga shtëpia e tij
në periferi të kryeqytetit, më pas në zonën e Tufinës, në zonën e Paskuqanit të Babrus dhe deri në Kamëz ku ishte edhe banesa e shënjestrës së atentatit. Fillimisht thotë Enver Jamaku nuk arritëm dot ta vinim minën me celular. Disa herë kërkova Ermondit pra kushëririt tim që të shkonte atje. Ai shkoi rreth 7-8 herë gjatë ditës, por nuk arrinti ta vinte sepse siç më thoshte kishte lëvizje. Por kishte edhe raste kur mund të pikase nga kamerat e sigurisë. Një moment Gjergj Cukalin më kërcënoi dhe më tha që nëse nuk e vendos brenda natës së sotme, atëherë do t'i kesh punët keq. Për këtë arsye, thot ai, duke qenë se janë edhe në fuqi rregullat e karantinës, vendosëm që të lëviznim në periferi të Tiranës në rrugë dytësore dhe të pashtruara, me qëllim që të mbërrinim tek banesa e shënjestrës së atentatit. Në këtë moment, thot Enver Jamaku, mbërritëm pranë banesës dhe kemi qëndruar që nga ora 12 e natës deri në orën 5 të mëngjesit. Ermondi shkoi dhe e vuri minën me celular dhe ne në momentin që do të lëviste shënjestra duhet ta shpërthenim, pra t'i binim zile së celularit që kishim vendosur poshtë minës dhe ai të ndronte jetë. Por në fakt nga të dhënat e mëtejshme ka rezultuar se Ermond Jamaku nuk e ka vendosur minën me celular poshtë automjetit të Gjon alias Altin Menës, por e ka vendosur në një kuti plastike pranë gomës së parë nga ana e shoferit dhe me sa duket pikërisht për këtë arsye nga shpërthimi nuk ka gjetur vdekjen Gjon Mena. Në momentin që ai doli dhe ne pam që makina po lëviste, shpjegon i penduari, atëherë unë i kam rënë ziles së celularit që më kishte dorëzuar Gjergj Cukali dhe pam që po dilte tym dhe unë ndjej shpërthimin. Më pas u larguam, gjithashtu kemi lëvizur në rrugë dytësore dhe kemi shkuar në periferi të Tiranës, atje ku do duhet largonim edhe automjetin. Klodi, si u zvulua grupi kriminal? Në fakt është një pyetje mjaft interesante, por edhe mënyra se si ka vepruar policia e Tiranës dhe policia e shtetit për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje, sigurisht në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, ka qenë mjaft interesante. Vetëm një kamera sigurie ka qenë prova më e fortë ose indicia më e fortë për ta çuar grupin e hetimit drejt autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje. Në fshatin Feraj, një kamera sigurie ka fokusuar një automjet Ford Fiesta që sikur se theksova më herët, Enver Jamaku e kishte blerë në zonën, pra kishte nënshkruar kontratë në zonën e Astirit dhe ishte një automjet që do ta përdorte pikërisht për të vëzhguar lëvizjet e shënjestrës së atentatit. Nga ky automjet është gjetur fillimisht personi i cili e ka patur në pronësi, është gjetur është marrë dëshmia e tij, ai ka deklaruar se e kishte lënë në një servis për shkak të një defekti që kishte automjeti dhe duke qenë se defekti kushtonte shumë shtrejt, ai kishte vendosur që nëse dikush do të ishte interesuar për ta blerë në atë mënyrë, atëherë ta shiste. Pronari i servisit e ka kontaktuar atë dhe i ka thënë që një person ishte interesuar i cili më pas është identifikuar si Enver Jamaku, por duhet theksuar se në momentin kur Enver Jamaku ka realizuar, pra ka shpërthyer minën me celular, Gjergj Cukali sipas tij e ka kërcënuar se nuk e kishte çuar deri në fund punën dhe për këtë arsye ai kishte dhënë vetëm një shumë prej 3000 euro. Këtë shumë, thot Enver Jamaku, unë nuk e mbajta për vete, por ja dhash kushëririt tim Ermondit, të cilit i kisha premtuar në fakt se do t'i jepja 5000 të tilla. Ai nuk pranoi të më merrte paratë, por më tha se do të më kthente një pjesë të tyre. Unë nuk pranova dhe i premtova se do t'ja çoja të gjithë shumën e premtuar, edhe pse Gjergj Cukali nuk më dha shumën prej 30000 euro, sepse më tha se nuk e ke finalizuar të gjithë punën e që ne të kishim ngarkuar. Dhe gjithashtu ai thot se Gjergj Cukali e kishte kërcënuar për këtë fakt. Megjithatë, nga ky automjet Enver Jamaku në momentin që është vënë përpara fakteve ka pranuar të bashkëpunojë me drejtësinë dhe të jap emrin e porositit, por duhet kemi parasysh që Gjergj Cukali nuk akuzohet si personi që ka interes të drejtëpërdrejt për vrasjen e Gjon alias Altin Menës, sepse nuk rezulton të ketë njohje të mëparshme apo shkak që ai ta vriste, por prokuroria dhe policia e shtetit ka dyshime se Gjergj Cukali është paguar nga persona të tjerë për të eliminuar Gjon Menën dhe më pas ai ka kontraktuar kushërit Jamaku për të realizuar edhe atentatin i cili për fat të mirë dështoi dhe Gjon Mena mbeti i plagosur lehtë në këmbë. Përqendrohemi pak në fund të shkuara shënjestrës së atentatit, cila është ajo, Klodi? Gjon Mena, i cili ka edhe emrin Altin, është një person, është baba i dy fëmijëve, jeton në zonën e Kamëzës. Ai ka shpjeguar pas ngjarjes se një pjesë të mirë të kohës ka jetuar në Belgjikë dhe kohët e fundit pas kthimit nga emigrimi.
ishte I papunë, por duhet theksuar është një detaj që ka të bëjë me të kaluarën e tij. Në vitin 2019 ka ndodhur sipas të dhënave hetimore një vrasje në rrethin e mirëditës dhe konkretisht ka mbetur I vrarë shtetasi Eri Zefi. Sipas vet John Menës, në shpjegimet e dhëna për para policisë së shtetit, a I ka qënë I dyshuar për këtë ngjarje dhe është marrë në pyetje nga shërbimet e policisë. A I shpjegon se për këtë ngjarje a I dhe familjarët e ti nuk kanë marrë asnjë kontakt me familjarët e viktimës, për derisa a I ka qënë I dyshuar për këtë ngjarje pasi ka lidhje të afërta miqësie me shtetasin Gjovalin Alia, I cili është aktualisht në burg si dyshuar për vrasjen e Eri Zefit. Megjithatë duhet theksuar që ndonsa akuzat për vrasjen e Eri Zefit për John Menën kanë rënë, ai ka qëndruar në masën e arrestit shtëpiak për një vit, sepse gjatë kontrollit në banesën e tij është gjetur dhe sekuestruar një armë zjarri pistolet dhe për këtë arsye ai ishte në proces nga ana e drejtësisë shqiptare. Duhet theksuar se policia dhe prokuroria është duke hetuar këtë pistë nëse personat që kanë urdhëruar atentatin ndaj John Menës kanë lidhje apo janë të afërm të viktimës së mirëditës, megjithatë deri më tani nuk janë siguruar prova në këtë drejtim. Gjithsesi, policia bën me dije se është duke hetuar edhe në disa pista të tjera dhe gjithashtu po kalon në sitën e saj të kaluarën e shënjes së atentatit në shtetin e Belgjikës. Faleminderit Klodi për informacionin e përcjell. Faleminderit juve.